Ndërshën ndetjet e dashur në zënës, knatësi të takohemi për sëri. Me ju, sot jam unë mësuesja Bilgizare, ku së bashku në lëndën e gjuhës Shqipe, për klasën e dytë, do të realizojmë njësin mësimore pasqyr, moj pasqyr. Këtë njësin mësimore do të gjeni në libra tuaja faqe 74. Në zënës të dashur, nga kjo që poshini, mund të kuptoni që bëhet fjalë për i rriqen. Por, se qëfar do të ndodhë, do të shohim më vonë. Në radhë të parë, do të lexojmë një tekst, se qka po na tregon për i rriqen. Pra, i rriqet njihen për shkak të gjembave që ka në shpinën e tyre, të cilët nuk janë helmues. Edhe për kunder lëvis shmërisë e lëkurës, gjembat nuk mund të largohen let nga shpina i rriqit. I rriqit të ri i bjen gjembat e bebës, duke ju e zavëncuar me ato të rriturit. I rriqit i bjen gjembat gjithashtu edhe gjatë të paturit të ndonjë stresi ekstrem ose gjatë ndonjë sëmundje. Në zërnës të dashur, sigurisht ju kujto që orën e kaluar mësuam për i rriqin. Madje përmendëm edhe disa karakteristikat të ti. Edhe në këtë njësim simore, do t'i rikujtojmë disa nga ato. Për shembol, qka dim për i rriqin? E dim se i rriqi ka një lëkur shumë karakteristike, e cila është me gjemba. Mandej, kemi thonë që lëkura apo gjembat e i rriqit janë jo helmues. Qfar i rriqi kemi? Kemi i rriq të detit, i cili jeton në ujë dhe gjithashtu ecë nga dalë. Mandej, kemi një loj tjetër të i rriqi që ne e njohim më shumë, është i rriqi i tokës, i cili e ka një karakteristikë shumë të veçantë, sepse ai mblidhet kur është në rrezik. Po çfarë bën tjetër? I rriqi tokës ushqehet me barë, insekte dhe krimba. Fotografia në vazhdim na tregon se si duket një i rriqi tokës. Natyrisht e kemi thënë edhe në njësit e kaluara se ajo që karakterizon i rriqin e tokës janë gjembat e tij. Do me thënë, ai komplet lëkurën apo shpindën e ka të mbuluar me gjemba. Dhe një i rriq tjetër që ne nuk kemi pas raste ndoshta ta shohim apo shumë rrallë e kemi parë, është i rriqi i detit. Shikoni me kujdes këto dy fotografi. I rriqi tokës e ka shpinën e mbuluar me gjemba, kurse i rriqi i detit është i mbuluar komplet me gjemba, dhe më thonë tërë trupin e ka të mbuluar me gjemba. Karakteristike i rriqi të tokës, thamë, është sa i mblidhët, shikoni se si është bërë si topë. E ka futur kokën brenda dhe në rast rreziku i rriqi bëhet sikur se top për të mbrojtur nga ata që e sulmojnë. Dhe ajo që e tham për i rriqin e detit, se ka komplet trupin të mbuluar me gjemba, dhe më thonë tër trupin e ka të mbuluar me gjemba. Në njësin mësimore që do të zhvillojmë sot, e cila titulohet pasqyr, moj pasqyr, do të mësojmë se si duket i rriqi tokës dhe si duket i rriqi i detit, apo qëfar thonë ata për vete kur janë personazh. Personazhi është i rriqi tokës. Qëfar thot ai? Unë jam i rriqi tokës. Unë e kam trupin e mbuluar nga si për me gjemba të fortë, dhe mblidhëm si top për të mbrojtur nga rreziku. Shumica nga ne kemi 5-6.000 gjilpëra në shpinë. Pesha trupit tim është 700 deri 800 gram.
kam sy të zi si ruaza. Karakteristike imja është hunda mbrehtë e zezë dhe gjithmonë e lagur. E keni ditur ju këtë karakteristikë të veçantë të iriqit të tokës? Hunda e tij e zezë dhe duket gjithmonë e lagur. Kalojmë te personazhi tjetër. Këtë radhë kemi iriqin e detit. Unë jam iriqi i detit. Kam formë të rrumbullak të trupit dhe gjithë sipërfaqja e trupit tim është e mbuluar me gjemba. Në det fshihem goxha mirë. Edhe ju do ta vazhdoni për shkrimin e iriqit të detit nga ajo që do të hulumtoni në libra bashkë me prindrit ose në internet. Do të jetë një aventurë shumë e bukur e juaja duke kërkuar. Dhe në fund kemi pasqyra i dëgjoj të dy iriqet dhe shpalli si më të bukurin, prapë edhe këtu zgjidhja është e juaja, ju do të zgjidhni cili ishte më i bukur iriqi i tokës apo iriqi i detit, nga këto përshkrime që bëm deri tani. Dhe në fund kemi një diagram. Në anën e majt, do t'i shkruajmë karakteristikat e iriqit të tokës, kurse në anën e djathtë të iriqit të detit. Do me thënë, iriqit tokës ka shpinën me gjemba, ka hundën e mbret, e zezë dhe gjithmonë e lagur. Iriqit tokës ushqehet me insekte, krimba dhe barë, dhe gjatësine ka 20-30 cm. Kurse të iriqit i detit, e gjithë si përfaqe e trupit është me gjemba. Ka formë të rrumbullakët, në det fshihet goxha mirë dhe ka gjatësin 3-10 cm. Do me thënë është shumë më i vogël se sa i riqi i tokës. Këto pra janë dallimet, kurse të përbashkët të këtë dy i riqet kemi gjembat. Pra edhe i riqi i tokës edhe i riqi i detit i kanë gjembat në trupë. Të dashur nxënës, me këtë pamje me plot iriq të detit, po e mbyllim këtë një simsimore. Kaq ishte për sot, deri në takimin e radhës, miropafshim.